parola per debuttare l'emissione diplomatica Pace del Giudì, sotto l'eroe, le personalità brave, io fiesto missionare pace per le personalità che mi trovo e proprio poi non ci vuole buttare pace, leggendo e giallo e martirizzimi e bietese e di ospitare storiche e d'una serve dai grave che sotto resonano di gitto botan sine attiviste e mave në mbrojtje të drejtave të njeriut dhe veçanërisht në mbrojtje të drejtave të grave. Krasfije Krasniqi. Për këtë personalitet të rallë, misionin diplomatik Pace dhe Zhvillim, në mbështetur nga misionin diplomatik Amerikan për Pacën Botërore, nga Akademia Botërore e Paces, Universiteti i Kombeve të Bashkuara, si dhe trupa diplomatike botërore, kanë përgatitur një vlerësim të veçantë. Është një vlerësim i rrallë për personalitete të nivelit nga më të lartë të botë, është vlerësimi me urdhrin e artë, shenjtoria, urdhri i misionarit paqes, shenjtoria Nën Terezë. Mendoj se ki urdhër i artë i bën nderë një figure të martirizuar, një figure një luftëtare e paqe, si që është Vasfije Krasniqi. Kras të i urdri është një letër falënderimi e veçantë nga strukturat tona partnere ndërkombëtare, gjithashtu edhe diplomat përkase si misionare paqe, si luftëtare paqe dhe si ambasadore nderi e misionit tonë dhe misioneve tona partnere. Pra, është një vlerësim për mua jashtë zakonisht i rrallë që vjen nga strukturat e paqes botërore. Si që dihet, misioni im është misioni ish generalit të luftës dytë botërore Eisenhower, që pasi çliroi botën nga dhuna hitleriane naziste, u bë një nga presidentët më të suksesshëm amerikan në vitet 53-61, presidenti Eisenhower, i cili e ringriti Amerikën, i solli paqe dhe gjithë teknologjinë e luftës e shndroi në teknologji paqe në Shtetet e Bashkuara, po ashtu dhe në vendet e zhvillimit. Dhe është një nga misionet i cili ka më shumë se 70 vjet që ka si ekskluziv titullin e vet misionar paqe për personalitetet që sakrifikojnë për paqen. Për personalitetet që janë president shtetesh, që janë ministra, kryeministra, politikan, ambasador, njerëz të thjeshtë, mjekët pa kufi, trupat e Kombeve të Bashkuara, Kaska Blu, që shkojnë kudo ku ka emergjenca civile apo kriza politike, luftra e tjera tjera, dhe japin edhe jetën. Pra, të ti kategorie misionarësh paqe, e tillë është pak a shumë edhe Vasfije Krasniqi, e cila ambjetoi në vitet 99 në luftën e ashpër që zhvillua në Kosovë. Për të folur më gjatë për jetën dhe veprimtarinë e zonjës Vasfije Krasniqi, ftoj doktor Agim Shahini, kryetari i bizneset Kosovës, por në cilësinë e komisionerit të lartë për paqen botërore të misioneve tona. Nderuar doktor Agim Shahini. Zonja dhe zotri, autoritete, nga më të ndryshmet shtetnore Shqipërisë dhe Kosovës, të jetës akademike, diplomatike, ekonomike, kulturore dhe sportive. I dashuri guvernator Shefkat Hysa, me lejoni që në emrin tim dhe në emrin të gjithë juve të përshëndesëm zonin e madhe, ambasadorin e nderit Vasfije Krasniqi, e cila e pasuron misionin tonë me prezencën e saj
por edhe mbi supe të saj që do të merë përgjësit si misionare paches. E ndëruara, Krasniqeri. Ju jeni një, ishi një vajzë e bukur, ishi një vajzë e cila ju e përjetuar dhimbjen më të madhe për shlirimin e vendit. Dhe mbi dhimbjen të juja, sot Kosova është lirë. Dhe ju sot, si misionare paqes, duke të reguar botës, në kongres, në senat, në parlamentin evropian, dhe kudo që shkoni, përnderoni kombin e juaj, përnderoni vetën, përnderoni në tarmën edhe misionit. Në emër të misionit, ty të rojmë shumë sukses, duke harruar të kaluarën dhe duke parë të ardhmen. E ardhmja juaj është bashkë me ne. Ju dhe shumë si ju, keni jep shumë më shumë se që Kosova dhe shteti shqiptar ku jafën këto momente juve, por mundësi tona janë që t'jemi gjithmonë me ty nga dita e sotme. T'jemi me ty dhe ju t'jeni me ne. Dhe jeta është më gjatë se sa koha që ne kemi përjetue dhimbjen e kemi përjetue, por edhe fitore. Prandaj, ju nga sot jeni autorizuar që edhe në emën të misionit ton diplomatik për bashkët ta ngrit një zërën më lartë. Figura juaj është ngrit qysh më herët, por kjo është edhe një shtytje më përpara. Ju vasvije jeni bashkombës e imja, por me paraqitjen tuaj jeni po bashkombës e paqes botërore. Dhe nuk ka njeri i paqes që nuk dëshiron të jenë dhe ty. Dhe t'jene në nesër, dhe t'jemi gjithmonë, dhe kjo neve në ndërën. Ndëruara vasfije, urime, edhe njëherë që jo jeni pjesë e jonja, ne gëzohemi që t'kemi pjesë tonën, dhe t'jemi bashkë, jo vëmë të njerë, sepse misioni është shumë e masë këta njerë që jemi sot këtu, por guvernatori ka organizue këtë rast solem për juve, në këto kushte që i kemi, dhe kjo vlerësim, dhe kjo minjohje, kjo medalje, për nga vlera kapitale nuk ka vlerë të madhe, nga vlera njërzore dhe shpirtnore është e madhe, sepse këtë shqiptarët dhe këtë paq dashës janë sot me ty. Urime. Shumë të dashur, paqe dashës, paqe bërës dhe paqe ruetës. Unë kam qenë në shumë ceremoni, por në thënë drejtën, sot e ndjej vetën shumë të emocionuar për të folur fjalën që duhet. Sepse rasti i Vasfijes është një rast i jashtëzakonshëm. Vasfija përfaqëson britmën dhe kushtrimin e çlirimit të Kosovës. Një proces të cilin unë do ta quaja një rilindje të vërtet kombëtare. Pra, çlirimi i Kosovës dhe çlirimi i drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut besoj është një rilindje e vërtet kombëtare. Dhe pastaj unë shpresoj dhe besoj se me integrimin e gjithë shqiptarëve në Bashkimin Evropian do të jetë në një farë mënyrë edhe një përmbyllje e këtij procesi. Vasfija ka bërë atë që pak gra në botë bëjnë. Ka guxuar të shfaq kurajon e rrallë që ndofta edhe luftëtari në llogore nuk e ka. Sepse të gjithë besoj e parashikojmë që është menduar gjatë për të ndërmarë atë denoncim që është turpi i Serbisë, por është edhe nderi i Kosovës së re. Kurajua për të treguar të vërtetën.
një kurajo e cila në kushtet e një shoqërie me mentalitetin përkatës, jo vetëm në Kosovë, po besoj në gjithë shoqërinë shqiptare në rajon, që është shumë frenues, bile bllokues. Prandaj, denoncimi Vasfijes është një revolucion, dhe do thoja zhbritma e çlirimit nga ky mentalitet, që në fakt është poshtërues për pozitën e gruas në shoqërinë shqiptare. Ajo ka guxuar atë që ndofta shumë gra dhe vajza në shoqëritë perëndimore bëjnë më kollaj. Por në shoqërinë tonë është shumë e vështirë, duhet të mposhtësh vetveten. Vasfija e ka mposhtur vetveten për të na dhënë të gjithëve ne kurajon. Kurajon që t'i shërbejmë të vërtetës, t'i shërbejmë vendit, t'i shërbejmë shqiptarëve me guxim. Për të patur atë trimëri që unë do ta quaj trimërinë modern për të qenë të ndershëm. Sot nuk është nevoja që ti jesh trim për të marrë armën. Natyrisht këtë bëjnë ushtarakët tanë në misione ndërkombëtare nga më të rrezikshme. Por që ti shërbesh interesit ton kombëtar, interesave tona strategjik sot, duhet radhë parë ti jesh i ndershëm me detyrën që të është besuar. Vasfijes nuk e kishë mërkuar kush një detyrë të tillë, dhe ajo e mori vetë dhe i bëri ballë me një trimëri të pashoqe. Dhe ne duhet t'i përulemi kësaj trimërie, këti guximi, dhe unë besoj se medalja që sot i akordon misioni guvernatorit cilit Zoti Shefki Hysa është në Tiranë, është mëse i merituar. Është një medalje dhe një nderim që i takon një gruaje të veçantë. Aq më tepër që kjo ceremoni zhvillohet në prezencën jo vetëm të disa burrave të cilët janë pjesë e protagonizmit ton shtetëror, politik, shoqëror, ekonomik, por edhe të disa grave të shquara kur do të përmendja të madhen e madhe Tinka Kurti. Kështu që i përulemi kurajos dhe trimërisë tënde. Unë besoj se sot Kosova është e çliruar nga Serbia. Serbia nuk është çliruar akoma nga Kosova. Dhe që Serbia të çlirohet nga Kosova, duhet këtë kurajon që të vetë denoncoj krimet e bëra gjatë përpjekjes për spastrim etnik në Kosovë dhe gjatë atyre akteve të turpshme që të kompromentojnë çdo lloj kombi, por sidomos një komb që ka fati të jetë ekzistent në këta shekuj modern, si që është edhe Serbia, duhet ta bëj këtë se zbën. Duhet të vetë denoncoj gjithçka të turpshme, kriminale, që ka bërë në Kosovë në vitet 98-99. Letë shërbej Vasfija jo vetëm për shqiptarët, ti shërbej edhe kurajo së Serbis për të denoncuar edhe ajo krimet që ka bërë vetë, sepse vetëm kështu mund vendoset paqja dhe mirë kuptimi i vërtet në rajonin tonë. Faleminderit Vasfija. Ftoj misionarët tonë më të re Johanën, që të lexoj letrën që i drejtohet zonjës Vasfije Krasniqi nga institucionet tona për paqen botërore. Adiona? Shtetja. Me, apra. Nderuar Vasfije Krasniqi, është një kënaqësi e madhe që drejtohet për mes saj letre, për sakrificat tuaja si fitore pa epur i paqes, si pasardhëse e denjë e një familje shqiptare adetare nga Kosova, si një dëshmitar historike e Runës Lajgrave, si një legjende gjallë e martirizimit të mbietesës nga Luna Serbe, si një patriote e lodhër shqiptare, si një ambasador e nderi e Kosovës, si një lider e shoqërisë civile në botë, si një ambasador e drejtësisë shqiptare,
si ambasador en Derry e misionar pace e diplomatic mission and peace and prosperity. Dhe veçanërisht si një faktor që punoni për vitesh për të konsoliduar pace në Kosovë e në Ballkan. Ju jeni vërtet një luftëtar e denj që i rezistuat me stoicizëm invazionit serb në Kosovë. Në realizuat kauzën atë u tuaj për pavarësi, për paqe dhe prosperitet. Duke lexuar biografinë tuaj, cili do ndihet i frymzuar si aktiviste për mbrojtjen të drejtave të njerëzit, veçanërisht të grave, në Kosovë dhe në botë. Si luftëtar dhe misionar e paqes e DMPP, institucioni ndërkombëtar i përkushtuar ndaj shërbimeve qytetare dhe sociale, që ndihmojnë komunitetet paqdashse të Shqipërisë, Kosovës, të Ballkanit e të vendeve të tjera në zhvillim në rrugën e tyre për paqe dhe prosperitet. Sot ju vlerësojnë me medaljen ART, Urdhri Misionar të Paqes, Shenjtoria Nën Terezë. Simboli i gjenialitetit të shumë personaliteteve botërore si Gandhi, Martin Luther King dhe Mandela e të tjerë, që kanë kontribuar për paqe dhe mirëqenie, për progres dhe prosperitet, dhe në shpirtin tuaj rezonon dhe mirësia e këtyre figurave. Duke i falenderuar në emër të Academy of Universal Global Peace, American Diplomatic Mission for World Peace, United Nations University for Global Peace, Diplomatic Society Gabriel, Diplomatic Mission Peace and Prosperity, ndjehem krenare për angazhimin tuaj të madh si një faktor paqe. Edhe njëherë, dëshiroj që ju shpreh përgëzimet e mia më të ngrohta në emër të gjithë partnerëve tanë paqdashës, paqëshkrorës dhe paqëshuajtës. Me respekt. Dr. Madhu Krishna, themelues dhe kryetari i Akademisë Universale të Paqes Globale USA, për dieni guvernatori i DMPP Dr. Shefki Hysa. Respekt e mirënjohje për ulje deri në pafundësi të veprës të asaj çfarë e nderuara motra jon Vasfije Krasniqi ka bërë për çlirimin e Kosovës. Dhe është një zë kushtrimues, jo vetëm për femrat shqiptare, por edhe për ato e meshkuj e femrat të Kosovës që duan sa do pak të kërkojnë një falje ndaj gjithë atyre që kanë realizuar makarët bjeteteve, që kanë realizuar në zonën e Kosovës, në zonat të ndryshme, ku tashmë historikisht i njohim, por që duhet pa tjetër dhe domosdoshmërisht të kërkohet një falje publike në përmjet një inisiative që si që ka marrë me shumë kurajo motra jonë e nderuar dhe shumë e respektuar Vasfije Krasniqi që sot me të drejt nga misioni diplomatik që drejtohet nga guvernatori Shefki Hysa vlerësohet me meritat jashtëzakonshme pa mbarësisht eksperiencës të pak që kam në këtë mision. Është hera e parë që shoh një pjesëmarrje kaq të jashtëzakonshme të figurave publike, shoqërore e shtetërore në një aktivitet që flet jashtëzakonisht më shumë më tepër se sa ajo medalje që do t'i akordohet sot motrës tonë të nderuar e shumë respektuar Vasfije Krasniqi. Unë duke përfunduar vlerësoj si çdo shqiptar, si çdo qytetar, vendas dhe i huaj veprën dhe sakrificën e sublime që ka bërë dhe vazhdon të bëj Vasfije Krasniqi në përmjet kuraje së pashoqe që ka për të denancuar së pari që referuar mentalitetit në përgjësi Balkanas, por në veçanti shqiptar ka qënë jashtëzakonisht e vështirë dhe një kuraje t'il vlerëson, meriton të vlerësohet shumë herë më tepër. Faleminderit për atë përfaqësim, për atë që bëni, për atë që keni bërë për shqiptarin dhe kudo që ndodheni, suksese e shëndet të urej. Faleminderit për kujtë të varë. Të nderuar zonja Vasfije, të nderuar pjesëmarrës, unë realisht ndjehem shumë mirë sot, ndjehem e nderuar që marr pjesë në këtë event, në këtë vlerësim për zonjën Vasfije. Zonja Vasfije është një mbijetuar e dhunës serbe ndaj grave dhe vajzave të Kosovës gjatë luftës së Kosovës në vitet 98-1999. Është një zë i fortë që duhet dëgjuar për të kërkuar drejtësi, për të vënë drejtësi, për të dënuar dhe për të mos harruar. Një zë
që sinonim i të mbijetuarve të dhunës e të mërshme të luftës për të mos ndodhur kur më. Dhuna seksuale gjatë konfliktit është një keqe e vazhdushme, që mbetet e pranishme në shumicën e konflikteve. Gjithnjë e më shumë, ajo është bërë si armë lufte, si një taktik e një ekstremizmi të dhunshëm. Dhuna seksuale qoftë ajo kryer si krim lufte, krim kundër njerëzimit, dhe ose akt gjenocid, është shpesh pjesë e një modeli tragjik dhe brutal të akteve kriminale që kryen gjatë konfliktit armatosur dhe në kontekst të krimeve masive. Ajo prek jo vetëm qindra e mira gra e vajza, por ajo prek dhe viktimizon edhe burrat, edhe djemt. Ne jemi sot këtu për të shprehur mbështetje, për të shprehur solidaritetin, për të nderuar Basfia, që theu heshtje, për të qenë së bashku një zë i fuqishëm në mbrojtje të të drejtave të njeriu, të së drejtës universale për të jetuar jetën me dinjitet, për të ngritur fuqimisht zërin që këto krime lufte të mos ndodhin më kur dhe kriminelët të marrin ndëshkimin e merituar. Nderim e respekt për gjithë ju që punoni edhe jetoni dhe respektoni dhe jeni mbështetje të kauzës së drejtë, të drejtave të njeriu, dhe në veçanti të drejtave të grave, sepse të drejtat e grave janë të drejtat e njeriu. Unë edhe njerë, zonjës Basfia, ju uroj suksese në bashkësi në punën e saj si misionare e paqes. Nderë me respekt. Atëre, le fillojmë dhënjën e titujve. Të fillimisht, po japim medaljen e ardhë urdhri i misionarit paqes Shenjtoria Nën Terez, që është një nga medaljet më të rralla të botë dhe është medalje që është prodhuar me mbështetjen e gjithë misioneve të paqes që unë përmenda, u dhën vetëm pak personaliteteve në botë, personalitete nga më të rralla. Ftoj doktor Petro Koçin për t'ia dorëzuar këtë medalje. Kam në dorë diplomat me urdhrin e misionarit paqes, luftëtar paqe dhe misionar paqe, të miratuar nga misioni diplomatik amerikan, nga Akademia Botërore e Paqes, Universiteti i Kombeve të Bashkuara, trupat diplomatike botërore, si dhe misioni i ynë. Gjithashtu dhe me një letër tjetër, falënderimi, shkurtimisht, nga gjitha këto misione për aktivitetin e zonjës Basfie Krasniqi. Dëshiroj që këtë diplom të ja dorëzoj artistja jon nderi i kombit, Tim Kakutit. Unë dhe të jam duke të bërë një poezi të vogël. Në më falo, nuk jam poete, por më vjen një moment që edhe unë dhe të thënë dhe fjallë. Kujtoj vitin e që më së përsrit më akor, pikrish në të kohë vëdi që edhe Nën Tereza, dhe unë dhe të rova të bëj dy reshta, pikrish për të të i duke më saj. O Nën Tereza, o Nën, unë ty të sa Nën, gjithë qka të kam thamë, e vogël me trupë, po me shpirë të zemër të madhe, që me botën e lagë, shumë halën dave. E sot shpirë të jotë pretë në më shenjone di, nuk je e qetë, se ti do të lutësh për botën, për nanën Shqipëri. Na e falë rebelimin, na e bekimin, se nuk jemi të këqinë.
besi, me respekt e me devocion për një gru kasht madhe që sot patër fatit të takoj edhe unë. Kam në dorë letrën e veçantë, e cila u lexua në Shqip, është formati në anglisht, nga Akademia dhe Universiteti Botëror i Komeve Bashkuara, në firmën e doktor Madhu Krishanit, personaliteti shquar që kam mbyllur 40 vjet i punon për misionet e paqes, një nga pinjollët e familjes Gandhi që sot përcjell frymën e Gandhit gjithandej në botë. Dhe këtë kam dëshirë t'ia dorëzoj prefektja e nderuar. Të nësime njërë, të të japë zonë të vasfire, të vërsi, faqë forcë dhe fuqi, shpëndash, zëri, të shqiptare, në përbot. Viste me bashkë. Së në përbot. Deputeti i Kuvendit Shqipërisë në Ven Roshi. Kam në dorë formatin protokolar të titullit luftëtar paqe, misionar paqe dhe ambasador nderi i misioneve tona që shoqëron gjithashtu medaljen. Ftoj Enver Roshin, deputetin, për ta dorëzuar. Hajde urdhë. Urime, ndihem shumë i privilegjuar që sot jap të dekorat të dhënë nga misioni paqes dhe të uroj jetë gjatë ty të gjithë komi shqiptar si rëfysja me madhe e vujtjeve të komit shqiptar, po dhe si inkurajimi mi madhe i gjithë komit shqiptar për të reguar të vërtetën dhe dhimbjen që e për popull dhe për të dhenë shpagimin kushtuseve, për të kërkuar në gjithë Serbia, Shqipëris dhe Kosovës në çdo tribun botërore. Dhe një shembull i virtuteve më të mira të grave dhe vajzëve shqiptare, jeni një shembull i virtuteve më të mira dhe pasuese e Nën Terezës. Uroj suksese. Faleminderit. Faleminderit. Utron. Kemi edhe letrën që vjen nga të gjitha misionet tona së bashku dhe të dëshiroj të dërzoj drejtoresha Feride Rushiti. Fillimisht në janë t'ju falenderoj për këtë ndërë që i keni bërë zë një zvasfje për si që kërba. Natyrisht që jam shumë emocionuar pasi punëve vetëmtarin time me të mbjetuar të rrugës seksuale kom fillu për kërë Shqipëri, për kam qenë studente pra në Universitet Mjekësisë në Tiranë. Kom filluar në Kukës e më pasaj kom vizhu, ka u kom vazhdu në regionin e Tiranës duke punuar në zonë e Liqerit, aty ku ka pas të mbjetuar dhe persona që kanë qenë të traumatizuar nga lufta. Prandaj dhënia e këtij çmimi, e këtij vlerësimi për zonën Vasfi Krasniqi Bodman, do të thotë inkurajim, fuqizim edhe për 20.000 gra, burra, vajza, por edhe familjarët e tyre që ende këtë krim e mbajnë të heshtur. Mbajtja e këtij krimi të heshtur për 20 vite me radhë kujt i ka kontribuar? I ka kontribuar dënuesit që fatkeqësisht deri më sot as edhe një person i vetëm nuk është ndërshkuar për këto krime në Kosovë. Me daljen publik të zonjës Vasfije Krasniqi i Gurman, një herë mirë, heshte si kemi të njo, dhe kjo tani vazhdo të jetë ambasadore e Kosovës, tani më ambasadore edhe në mision faqësor, anën banë botës duke filluar nga Shtetet të Bashkuarat Amerikës e deri në Kolumbi e më pasaj do vazhdo edhe në Afrikë, të ndryshë zonja Vasfije Krasniqi i Gurman, është edhe antare e SEMA Network, është një network ndërkombëtar që udhëhiqet nga Nobelisti për paqe Dr. Denis Mukwege dhe zonja Nadia Mora. Përmes këtij rjeti, Vasfija nuk kontribon vetëm për të mbijetuarat e dhunje seksuale të krimit të ushtruar gjatë periudës 99, por kontribon në parandalimin dhe fuqizimin e këti grupi, parandalimin e dhunje seksuale si mjetute, por dhe fuqizimin e njëra, grave, vajzave dhe burave që sot fatkesisht në botë ende torturohen nga ky mjet i luftës, mjet ky i cili është mjeti maj, mund të them, arma ma e dëmshme për shumë vajza dhe gra të cilat
fatkesisht mas fikrimi jo letë kanë ta marrin veten dhe të vazhdojnë jetën tutje. Prandaj edhe një herë dua t'ju falenderoj edhe Asia. Shëndet. Falënderit i nderuar. Para se zonja Vasfije të flasë, do desha të vinë për të thënë nga dy fjalë, dy përfaqësuesit tonë, përfaqësuesi misionar Paqe në Gjermani, Bekim Shala, dhe përfaqësuesi tjetër në Maqedoni, Sak Tusha. Falënderoj misionin diplomatik, falënderoj guvernatorin që kemi sa për këtë gjatë që e bënë është një punë shumë në rëndësi për çdo vojzë shqiptare, për çdo nënë shqiptare që me të vërtetë është hala kim kësi persona që nuk ka më kurajën e zërfijes krasni që kërkush. Mi falendraj të gjithve që këni morë pjesë këtë. Falendraj misionin diplomatik, falendraj guvernatorin që kemi që për këtë gjatë që e bënë është një punë shumë në rëndësi për çdo vojzë shqiptare, për çdo nënë shqiptare që me të vërtetë është hala kim kësi persona që nuk ka më kurajën e zërfijes krasni që kërkush. Mi falendraj të gjithve që këni morë pjesë këtë. Të rej shumë suksese edhe një anë. Ti ndërruar? Falendraj gjithë personat që jeni këtu sot, për guximin e Vasfijes që ka marrë për të zbarë në rast shumë të rëndë në luftën e Kosovës. Një rast të unë i përhullën buzimit kësaj nane, po vajzën atë kohë, për këtë guzim që ka marrë, që shpalosë një herë e për gjithë mund atë akt të Serbisë të dhunshme, ndaj shumë grave vajzave fëmijëve në Kosovë, unë e uroj dhe i uroj sukses në të armën, që të ngrejë zërën e saj edhe ma lartë, që botë atë njëth, atë masakër, atë gjestet e Serbije që i bërë në Kosovë. Edhe njëherë të rojë suksesit. Faleminderit. Atëherë dhe deputeti Koçi Tahiri, si një nga përfaqësuesit e Shqipërisë në luftën e Kosovës, duke falenderuar organizatorët për vlerësimin që i kanë bërë kësaj vajze sot besoj men, për sakrificat e sajet panumërta, dhe në të njëjtën kohë, sigurisht ju falenderoj dhe zonjën, për atë që ka bërë për vendin e saj, për kombin, se edhe kjo është një vlerësim, dhe në të njëjtën kohë, ne si pjestarë, të urojmë shëndet dhe mbarësi, të keshë në familje dhe kudo. Ju falenderoj. Mërë një deputet, sekretare. Edhe ty dy fjale dhe të flasë. Vërtet është një emocion me përmasat më dha, që na ka ngacmuar në çdo qelizë të shpirtit dhe të zemrës tonë. Unë, jo thjesht si ambasadore paqe, gazetare e shkrimtare, por në emër të Fundacionit Kulturor Mbarfrontar në emrin Vlora Falaski, që kemi 20 degë në gjithë botën, ato kanë propozuar që juve t'ju vlerësojnë dhe ne do vim atje, por desha të them që ju keni bërë më shumë se sa zonjat e tjera që ishin në luftë dhe qitën në pushë. Ju jeni i modeli i gruas guximtare, i gruas patriote, i gruas që tash vlim shumë Kosova dhe Shqiptaria, dhe ajo që do të dëshëronim është që ju në krye, edhe armata e madhe e grave që janë dhunuar në Kosovë, t'ju bashkan gjiten, duke i thënë serve, se nuk është një, po është një ushtri.
dhe nuk e di, ndoshta dhe parlamenti i Kosovës, gra parlamentare, juve do t'ju marrin për dorë e të frisni me zë të lartë në podiumin e parlamentit dhe gjithandej, dhe më beso, si mua dhe zonjën Tinka, që është zëvendës president dhe fondacionit, Irini Qiriako, që është sekretarja e përgjithshme, Raimonda Mojsiu, që e ke në Amerikë dhe është kryetaria e DEG-s në Amerikë, e të gjitha 20 zonjat që drejtojnë DEG dhe fondacionit, ju kemi për model. Për model, për të guxuar, për çdo padrejtësi, për çdo të drejtë që ka gruaja, nëna, dhe inshallah bëhet e madhe armata me ju në krye. Unë të kërkoj me gjithë zonjat. Të ndëruar të prani shumë gjithë. Dhe sot kam shumë emocione me folë këtë, se do mos para flamurit shqiptarë, se na përqit ka morë vromë, u përdhunumë. Unë isha vetëm 17 vjeçore kur kërkova drejtësi. Po drejtësia mu mohu. Po tash unë nuk do të ndalëm, do të kërkoj drejtësi për të tjerat, se nuk do të kemi paqë pa pas drejtësi. Kështu që me ju falëndru të gjithë dhe për pjesëmarrjen juve, me kaq se kam shumë emocione, falëndrit shumë gjithë.